Lulia Medas, është jetë e përkushtuar ndaj familjes. Kohën më të madhe, ajo është pranë familjeve, e duke mos munguar dhe me imazhet shumëta. Në një fotografi të fundit, derisa pozon me fotografinë më të mirë bashkë me të birin, nuk mungon edhe një thënje në gjuhën angleze nga ajo. Përveç kësaj, kuptu që ajo një e mirë ka gjuhë dhe nuk hezitën e të shkruaj. Për më shumë, vlerësojni. Time goes fast. Shkruan Lulia Medes kushit në foto me djalin e saj dhe të dy po duken një mrekulli.